Mos do të më shku me prek diçka se këtu më shkon veshka. O, oh, punë e madhe që shkon s'ko kanë shrej lirë ko kanë ani. Një me, lira? Se të, oh, ja, të, të, të. Përshëndetje. Përshëndetje, veç pak. Përshëndetje. Ue. Përshëndetje, urnoni. Përshëndetje, qysh jeni a jeni mirë apo lodhni? Mirë, faleminderit. Opa, farë vizlime. E, jemi të interesuar për me këshyrë një farë lloj unaze, e aty pa ta logë non me shampun, veç sa doli jashtë nuk e gjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit, jo. Mirë, faleminderit. Përderisa grupi jam bon gjak, a ka mundësi të lutem më tregu diçka të mirë edhe të lirë? Po, gjithsesi çka je interesume? Po, diçka të lirë se, këqyre, unë e kam një simpati një gjakovar, edhe gjakovar të këqyrin cente shumë, apo kupton? Edhe na shta një farë. Nëse më më fal, veç pak se je kam hinë në urë. Ti e pe që unë erdha i parë. Përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje. Unë e keshaj ma herët që hina këtu, Po. edhe e kam një farë të dashur unë, po ajo nuk është qështu si na. Do më thonë është me ngjyrë pak ma ndryshe, ma si ka e zeshta. Do më unë nuk kam nga këto. Është e zallit, e shketinës, është e Saharës ajo, e ka këtu një rastësi tash e ka marrë kjo për gru. Po ajo antipatike o ajo. Ajo ti jam 5 hektar tokë për 2 javë ditë ja ka harxhu. E ka qitë, o, ku ku. Është, jo se, po, qa po zemre, gunja, po se po lëndon se tu lu futboll, për shëtën penallat edhe kum thonë, mathi ko po shka qafe, po nuk kam, po, ndryshe, po du diçka me mo shqiptare, edhe nëse keni diçka në farë simbolike, diçka, Pse? Po se, qysh më pse, po se jam një got, bin Nur Kadil, bil Falhas Hal Hazali, e shumë gatë, shumë pore, ma shkurt diçka. Oh, për dhe festës flamurit. A, po, a, Po, apo shre. me, a. E, po dhe, po për në diçka, na keni në simbolik, diçka Po, ti shqip. qysh po të mja lënë emrin? është në në që Qamile. Në na Qamile? Qamile, po në betore pa ta dashuru në në Qamile që sot kam met. Në na qëndres. Po, bëna qëndres, bëna A keni diçka diçka për qëndres. simboleve? A ti Po, kishim qa kemi kem? simbole shqiptare. Po, Super. Ua. që. Është Shqiponja, Adem Jashari, Skënderbeu, edhe lira shqiptare. Hajde pak. O pasha zote që shqiponja kur t'jam në Gjithë ti. qysh. U kryqitën e sen a keni? Kemi unaza me diamant, janë me 30% zbritje për këtë Black Friday. Bleje i propozon. Po. A janë këta asi që do të merron guj? Po, asë janë. Ajo është preferencë. Po që të pak ngushtu, una veç nashta po më duket, po ma bëni ma të letë që kjo. Se kjo i karetinit. Që po, shë zotin që A don me po pak ma mirë? O, mos se po qerruna, çka është e sen, mama? A, po, kësi farë elementi. Ue. U, qëre që është vërjet originale, po sh familjen. Që po bën që to me paketue, e, Adem Jasharin, e, Skënderbeu. Skënderbeun, të lutem, e, Naum Veqil Horgja, që kjo, jo, kjo është Shqiponja, që tu mi marrë këtë me veti. A mos e keni një tajnën? Jo. Kemi. Pse me po ha Po, ta qefe, po, qefe. pa lidhje, po mos ha mo të shumë mirë. Okej, na jena shumë të lumtur, e, tash ju dy, mundi me dal ka dole, se unë e pi përmbledhi këtu, s'keni, a keni ndonjë sen diçka me, Më fal. E, a mos keni asi pushke me ujë natën a din që lagësh që më do të mush me ujë ato? Jo. Po vetëm e kemi këtë altinë e arit. Alti harit? Super. Ani, po, shef. ja, Po, a ka mundësi a ka në farë plumbi këtë që do të t'ja futur me Jo, këtina nuk në vesh. Ti shkon për me. E po shumë mirë. Hajde tash ju dy dilni jashtë, pritëm që ti jashtë. Natën e mirë kalofsh mirë. Natën e mirë. Jashtë pritëm që shi thash. Përshëndetje edhe një herë, a jeni mirë që shini. Përshëndetje. Më fal pak se kesh me këta, mu kam bo si e Vlad, po halite ka pak. Po e kam një S'është pyetje problem. pak ma serioze. Po, E kum një që ka hyp ori që tash për pjetë? po ka hyp. Ka hyp, e unë e deshta me këshyra ku në farë mundësi unë me hi si investitor. Si investitor jo, po vetëm mundesh me investu në ari. Po si investitor në këto jo. A, jo, apa. Ja, Ani hajtë paketa me qëtu, bro. në rregull. Faleminderit shumë. U gëzofsh. Qysh. Gati i ki? Ah. Kam vendos këtë gubojkën tem, dubojkën tem, e di që e kafta e zeshta, me të kthye në naftë. Që në naftë, është e menja shqiptarit. Je naftë, po du me kthye me bo shqiptare, se Diqysh kur po jena e din në zonë ka shpia e din, tu ka gjëmit aty, ja nisin e din të bëjke Tash ku ka dole e dreq, qysh mi konë të nejtësh kur ka qelë dera, ja nisën hinën do indian. Hinën një, u, do cowboy, ja nisën mu qu mes veti. Thash, o, o djem, ma një bese, ma një bese që peshin edhe vetë. E veç kur dole, thash, a ka mundësi be lojë çka më mbërtit shqip, diqysh më më thonë, ah, Uhu, ah, Xhemal mytë, ah, Xhemal ti unë kësha dhëmë të porcelanit, që më makinon zemrën. Plus, mas asajna, po du m'ja lon emnin shqip, m'ja lon Marigun, apo den që me lidh me flamur, bile një dit, me nua, me t'ja bli një gjelpon, e do pejt ku që më thonë, që nis ma bre qaty një flamur, bre ta hon kësha zemrën, me qatë harë qitë me do gurabia, bile, bile, e më shkoj ke venja, Me mësu e me lujt gugja. Edhe këtë klik, ku koni farsani, tik, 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 tik. Edhe klikira ashtu me bo full shqiptare. Që më maknosh mu zemën kur të shoh në ato, të fluturu e të i qitë musafirve çaj, më më knosh shpirti. Po, unë e kom vendos me që fest, me t'i morë ta dytë mit, edhe me t'i morë një 3-4 kuaj me qero, edhe me t'i morë do flamura, edhe me t'i hyp kuajve, edhe me t'i valvit. Hajde! Një robë dhe kuajve sa ta ka që pak mirë rekse. Kej! Shumë e njohshme bre, po më dokësh diqysh kështu, të kom pa dikun. Nuk e di për besë, nashta edhe m'nje. Ah, e ka i tje kështu? Prej Pukës. U sa mirë nga më në Shqipëria, lumja ti. Lumet jo që e keni qatë deti. Po, mirë, mirë. Neve na patën kallë, a bëdën me po? Jo, jo, jo. E, kështu, po më pëlqen që po folë, se një farë të folë me si, si me qatë GPT e paske. Më falë, tash këto me marrë si komplimenta, qysh? O, ti mere qysh du, s'ka lidhje se tash edhe pak, unë ja nisi të bëj pyetje ma tepër për jetën, si qatë GPT. A ka bileta tash a jo? Po, me që s'ka, ku po të me shku? Në Edinburgh. Po pse më i motër në Edinburgh, qa po lyp atje? Se unë jam influencere edhe po du me shku një qasi veni për me bo video, më më dalë videot e mira. Që sa mirë, lumja te, gajle tjera s'ki, jo? Jo, moj çfarë gajle, se a jon gajlet për mua. O, më fal, gajlet vetme tash e kam edhe biletin kthyse me pas. Mhm, mhm, mhm. Kur po do me shku? Me datën 28 nëntor, nisjen. Mhm, mhm. 28 nëntor, një sekond, 28 nëntor, 28 nëntor. Çfarë datë më është 28 nëntor, veç pak. Veç pak. Për fest flamuri ti po don me shku në Edinburgh, a? A hec po tani që është hej hej, ku që zi është krejt Shqipëria, këtu këtu është Kosova dhe Çamëria? Se moj, çka u bo? Qysh moj çka u bo, pa e di që është fest mbarëkombëtare. Aha, okej, urime, tash a ka bileta, jo? Po, ka bileta. E, a hec po tani që është vendim, thuaje, vendim, çdo gjë që kam, çdo gjë do t'jap, çdo gjë për vendin tim do të bëj, hiç hiç do me thonë. Ngam, unë kom punu me një kompani ku kanë shit veshje kombëtare. Qaq keq më patën trajtu sa me flamuri pata rre. E qysh? E qe qysh, u pata marrë vesh me atë kompaninë me punu une me rrogë, edhe m'ja majt marketingun. Edhe, des me bajt llafe, des mu marrë me punë të hapë. Ja nisa me bo video, shkoj TikTokin 100.000 followersa me video të mia. Po a, e ti vetën e postojshe aty a? Po po, me imi këshyr krejt videot e mia janë aty. U qyqe! Po, edhe a di çka, më thanë po ta bojnë aty rrogën me ta dhonë me rata, a di pse? Se nuk po shiten flamurat edhe tirq. Edhe mandej? Mandej, mas një muje, më tha, po na jep ti qa TikTok, se pe kthejna në faqe, flija me porosi. E qa ty dola komplet prej vetës. Mandej ti çfarë vendimi more? Mora kur farë vendimi? Veç të ku marrë shtagën e flamurit. Oh, lëm i kom bo. Bravo. Hallall të koft gjini nanës, qa është të bre duhet? Po, edhe a di, TikTok ata shi qaj, te për mirë i bëj videot, edhe kom vendos me bo video veç për veti, edhe me shku me punu me një ven jashtë shtetit, ku nuk ka shqiptar hiq. E kom një shok në Edinburgh, Ai mund me gjetë punë, se ai merret qështu me influencere, ka një kompani të marketingut. Mundesh me jap numrin tem, s'ka problem. Po mëre, bile m'doket që ai punon edhe me flamura. Nëse punon edhe me veshje kombëtare edhe ma mirë, masi edhe kom zanat. Mm -hmm. Unë po ta nxjerrë ty biletën me 28-in, edhe ti zemra më shko, knaqu, shijoje jetën, edhe sa ma pak mund sill ka shqiptarët, a u kry? Qenë kjo vajzë e sjellshme, ti a ki Instagram, a Facebook. Po me qysh jo TikTokin flakë e kom, a po do me ta kallzu një video me shefin qysh na ka shku viral? Merr në thuaj, ja kom qitë kleçkën. Oh. E ti lopa, mu ndalli. Po çka? Hajde më mësëm lopë. Po s'm leo ti. E të maj van. Që katastrofë një herë. E, që të dorë. Ha. Që gruja shefit. A është e shefit apo që? A, po, është edhe e shefit kjo. Po, a është e shefit, a është edhe e shefit. Edhe edhe. A është si të lakmon? Kush? Kur një Jo, po gaboj shpja për me një shport, trishtimi vjen. Mos bëj, bëj. Jo më i varë parë, unë s'kom parë veç një lopsha veshkën. Ja, Që të veshkën, s'tu. Mo, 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 për me kadetin. Ku, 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 rriq, trishtohet, krejt katastrofë. Jo, pa kadeti s'ja jap edhe me dasht, s'ja jap. Tash ja kom tu Zamanjotin, po. Drug Lagerin, Korp Lamellën, po. krejt. Po më edhe shpëzorën e kom shku, po më krejt. Po, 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 një herë thoj që e kanë zonë dytë natës, në bibliotekë të mësu. Bile s'ka dash me dalë pja ty, të ka thonë, pa e kry qët libër me qira s'dal. Që që na konë të po horë për pak, a me një insonit me një prisht. Pse, a ti shka jetë? Jo, jo, ma jo, po e ka. Ti, ti shka jetë, gom, e, a ti që më ka thonë që të ka simpati ajo? Mos ha mut, mos ha mut. Pa sharo, po të ka simpati. Mos ha mut, ik, ik, jo, mos po ha mut, e, ik. Pse, a s'kishe pas qefa? Ma qef, sa dush, po. S'kom qysh e përthakoj. E përthakojnë bashkë. A, hajde me punë madhe. E, zot. A, a dush pak bonu? Kare, kare, kare. Je me fut një. Jo, ma që hyrë ti njëherë. Po, hajde, me shaj, kjerri, rrugë të vetë, në rrugë të vetën, gjodë. A dush? Ama. Mirë. Ama. I veç po. Po. Po, gjithsesi. Qyre Lushk, unë e di edhe ti e din, edhe në fakt krejt e din, që njeri duhet me investu në senet mira. Kështu që edhe unë e kom vendos me investue. Ama ke ble një shpi n'Kamenica? Jo, pse? E shyqyr. Kadal, kadal, pse shyqyr ti, çka ki me Kamenicë be? Pse, unë me jetu në Kamenica, a je ti budall? Po, vallah, ja mirë e ki ty be s'ki ça bon Kamenicë. Rreziku ma i madh Kamenicë është mu përlu me çaj. Jo, zemër, nuk di me qitë çaj. Jo, dhe ty be s'di ti me qitë çaj. Ja, qyre, unë e kom një sen tjetër për ty. A po më tregon ma shpejt se janë tu më prit njerëzia jashtë me Urus me Lambo, kështu që nuk kam vakt. Që, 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 kush o tu të prit ty me Urus e me Lambo? Kush o tu të prit me Lambo? Kush? Ngam që po të thom. Me bo me dal jashtë, jo veç unë, po ata të ngrejnë zhag për asfalti. Ani kadal, ça po të dhe? S'ka me më ngrej, kurkush mu zhag? Qe? Ani, më mshili sytë? Për në me e kja? Veç mshili sytë, që tash të kallzoj ty. A po më propozon, a? Po të propozoj me mshil sytë. O kuku? O kuku? Po pra, po të frym fllad. Hajtë çili sytë, kadale? Ah! Shqiponja! O sa e bukur! Ma pra. Ama zemër unë menua që po propozon ti mu. Propozim? Mhm. Ja, për propozim, unë ti pasha Zotin, as më ka shku mu menja. A po më propozon ti mua? Po normal. Zgate gishtin, edhe cili është, unë nuk e di. A është me diamant? Jo, s'më. Normal që diamant. Eh, pej sot e tutje ti je marigona ime. Po, ylli jem. Ja, bes, O, drita jeme. Ja, bes, e kur që s'është. O, ti je ma i miri prej krejtve. Se kush është tjetër? Po që ty bre jetë. Eh, hajtë, s'kur gjës. Le, le, mos e tepro tash. Gjithë kur gjës kum bo, veç pak investim që aty, qitë muj nuk ja fshita rroga, çka? Nashta edhe ka janore, do të ka shkurti, nashta ja qes në rrugë. Të shihem që atë e shtim pak me sallom, me se, me se gjëk, me se. Hajde pa hajë na kuft, te sot e tutje, unë e ti, të ngjizun bashkë, apo kupton? Bashkë, po të shkojmë e po të kalirojmë, e veç ko më ta vnu me sholën. A po shkojna me... Jo, jo, qysh ke bejo, jo. Qu, zamë? Edhe, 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 dolim ka dolim. Qysh po dokesh krejt si Isa Boletini. Që e qëllimi, më dok shqiptar me veshje kombëtare. Ue, kjo dhe fjalë pushki paska. Dy pushka i kam, një për Kosovë e një për Shqipni. O njani, ka dalë, mos na vraj, mos na vraj se na krejt vllazën jemi shqiptarë jemi krejt. A ki bileta? Po, e, ke, po për ku po t'dy bileta? Për në Vlorë, te Ismail Bej Vlora. Ky pas ka lujt. Ka po t'dy më Vlora, ty kap shkon shkollë kryj detyrat e shtëpisë? A i bo detyrat e shtëpisë? Kap kryj. A ki bileta a jo, veç ta di. Po, po kem bileta. Për ku po të vynë? Për në Vlorë, valla. Një me, dona me shku në Vlorë. Shko stacion të autobusave, ka për ditë autobusa për Vlorë që atje. Qërë, për një me, nuk ka për Vlorë, ka për Tiranë, por që aty ti zbresish në Tiranë, janë do fuoristrada, do furgona që në Vlorë që atje. Jo, që të bëdu, me aranjman, full paket. A mos më du, a mos më do me shku me kali si sa boletini. E po tani kali me karrocë, po me ta lësh, u prish, rrota karrocës, në vështre. E ta naj me flamur e sa me ta rrugëve. Po, a? E qysh erdhe deri këtu? Autostop bona e Manoli njoni m'pruni deri shtu me një farë Dacie. Dacia! Me Dacia të ka pru deri këtu, a? Po dy be, bollu që dita edhe vetë, po qa me bo. Dhe po, po, mirë e ki. E asi, e, e shka po do me bo Vlorë, ti kallzom ta di pak ma konkretisht, ne? Që ky flamur është i muzeut të Vlorës. Po. S'di që këshron dorë njonit të Vushtrrisë. Qy, qy. Po, e unë po du me kthy, se e kum gjetë me një depo të Vushtrrisë. Për një me e ki, a? Po. E qaj tipi i Vushtrrisë dhe ke ma shit flamurin për perde. Për një me? Fla... A unë po dolla, ja? Po ku shitet më flamuri për perde? Po ty be, u vesha si Isa Boletini, e po du me qu flamurin në muze. Shi, në Vlorë, e ta naj përballë muzet janë do lojna të mira, i luj pak që atë. Po dhe knaqesh. Interesant. Në kom, biletën e ki të rezervume, nesër në 6 mëngjes mu kon stacionit të autobusave, edhe nisësh direkte për Vlorë. Faleminderit shumë. Faleminderit të ty, e ditën e mirë kalojsh mirë. E po që në Shqipërinë për herë të bashkume, o Hasan Prishtina. O, faleminderit, o Ismail Bej Vlora. Hajde ditën e mirë kalojsh mirë, ha? Që ky djali pas ka lujt në rini. U vesha kuq e zi, u nisa për Shqipëri, amanet nona m'ka lon, një flamur me qu në Tiranë. E unë e shkova në Vlorë, rrini o rrini. Ku e lash be qatë pushkë? Që ta të Vushtrrisë në qafë të marrin, ta shesin mikrovalin për gol dysh. Pa sharo po, që një një shoku i tem, i pat pëlqy një Golf 4 shumë, tha kom porosit në Vushtrri, edhe e ka thirr atipin i ka thonë, a ma bishti të rrethi me flamur, e ka thonë po mare, kur erdh tipi me Alfa Romeo. Qysh më me Alfa Romeo Golf 4 shkom lyp, o tha sa e shita, që tha, merre qëtë Alfa Romeo se i mirë, o. Do me thonë, pak mos më koni vëmendshëm gulësh të ata. Pa sharo po, e vërtet është, a e nite, flamurin e muzeut Vlorës do i kemi ashit njëjtë për perde, do i kemi bo djalin budall, ai bolli meqëm ish, ai detyra se kish bo se kështu, bajagi i kfilt ish. Qërë njerë, ku është realia i keq. Ku me toli Basri? Oh? Ku me toli? Toli? Ku po të vjen toli? As më dalë bolluna. Toli punon këtu dhe ka venin qëtu, a ti e ki venin atje në trof me dalë me bli naj harqa. Ku kom punën unë, e puna, unë e di ku kom punën, edhe unë e punoj aty ku kam nevojë me punu, mm. e jo ku të më thu ti që ku. Po, a, çka po punon more ti këtu? E, unë, qysh po më veç apo punoj këtu? Po më vetë për mua për veti? Për ty dhe Basri, për ty. Po dhe për mu, për mu, për mu më vete se, pak po harroj, po harroj se këto vakcinat. Beter më kanë boa, beter, katër copa i kom marrë, katër vakcina, këtë gavra gavra jem, me bo me, me pi ujë, derdhna. Po pse me shekatër e lopë? E pse me shekatër, tash, o histori e gatë, e pa të më ljonë me Taipin, me shku mi marrë dy aj dy une, Shkova atje në pikë qendër, ku i merrshim këto vakcinat. Pyt Taipin s'ka. Pyt Taipin s'ka. Pyt, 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 s'ka Taip, s'ka Taip, s'ka Taip. Manej më tha e motra, tha qyrë, tha na i kena qelë, tha këto të mujnë mu prish. Shka me bo, i marrë, thash, bjerë ma i marrë. Dhe thash, dy kënej, dy kënej, tha jo, do, dy kënej, dy kënej. Thash, hajt, dy kënej, dy kënej, dy katër i kom marrë. Ka, po vallaj. Ko tille e budalle, po të fliq të bej shikun. Po a keni suare keni që shto a veç ju dy? Jo, veç tentori. Veç tentori është pak surt. Ish. Po, a? Po, i ka pasur babicës për dorës një herë edhe mos. O trem. Po, po vrejet aj. Po, vrejet. Ej, çka bune ti? A mbete, a mbete pa ku është Toli jam dokut. Po, ku? Po, Toli është shku, është shku, se një kojshizi ka të pjellë një magaricë. Ajo magarica, ku din, ajo vokt, pa vokt, pjellë ajo, so inson ajo. Ka Po, a? pjellë, e tash mos i se unë këtu, Taipi s'është. Ka shku nëntori në emën të familjes, me ja bo krejt për hajër, me qu do llakuma. Në orar punës. Po, s'ka lidhje, po, nëntor, prej... A mirë, sa. Veç pak. Ha, çelësat e kadetit, a? Jo, çelësat. Ku, ku çelësat e kadetit, ku i kom lon? Mos bë po e gojë. Po, që, që, ai, mos bë jo. Jo, më shefi, më paska thirrë. Shkoj ta kqyri, veç pak, rri qëtu ti. Hajt, shihem. S'di e kum kallzu veç, po kom qef me përgju shefin çka po fol me Dubajkën tinza. Se shumë më intereson kur folin ata dy veç mes veti, pa e bo t'madhe. Më doket ka shumë sekrete ata. Ama s'po di ku me marr. Ku me marr pajisje. Oh, tektonik. Po pasha rob tektonik. Ka Black Friday, super zbritje ka. Ani që qysh niva që pi bike Black Friday të premten, bashkë me 28 nëntor. Po fest, edhe festojmë, edhe super zbritje për pajisje teknologjike, po të kënaqëm komplet. Knej me flamura, knej me dëgjuse, me telefona, me mausa, fenomenal. Me të bo suharekën, xixa, xixa. Urime festa krejtve, super, perfekt. Tani, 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 Toni, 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 toni. Kcef pak rry, kcef. Ha, ku të shku? Kom punë. Ku të ka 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 ka. Jo, jo, veç pak kom punë, James. Çfarë punë? S'mu ishte pata do punë atje, tash i kom do punë këtej, dhe kom do punë te poshtë atje masena. Dhe ka një euro, 100.000 punë i kom, ej, ka një euro, 100.000 euro bujnë. Me bo, me marrë, me da, me konvertu, që po thojnë tani 17 cent, 1 euro e 17 cent, 17, 17, 17, shpejt ami edhe tregishta. 17, 17, 17, 17, e gjysë cent bojnë. Qe. Hoj! Pas se, hiç më ashtu. Jo, jo, maj, maj, maj. Maj, maj, që vë sa dhe mu, po s'osht jemi ky. Mos s'osht jemi toket. Mos o po. Që me të, ku në po ti dy, o pas, kush ta dy, hiç më po ta po. Jo, ja si prek, jo. Po s'baj gazh ashtu aty. Janë unë. Mos u prek, mos u gjumi çato sene. Gjej, çu çfarë thonë? Kapuçino. Kapuçino ti sopa. Po, po, po. Hajde. Po, Hiç. Ha, ha. Ha, çaki. Super. Super. Pasi ka të muni se. Çka të kom thonë unë e ty me më krye? Ha, çka më ke thonë? Po çka të kom thonë? Jo, unë e di, çka të kom thonë? Ti më ke thonë mua? Po unë e ty të kom thonë. Ku jam konë unë kur më ke thonë ti mua? Ku jam konë unë? Po ti jam ku e konë, unë e ty të kom thonë. Ja, ja, ti më ke thonë ti mua? Që e me pas thonë ti? Që tu, ti më ke thonë mua qështu a? Veç pak. Hm. Qyre? Qyre? Ti, Po, ku unë e jam, kom- unë jam ti. Ti e konë qitu, unë jam qitu. Jo, po Ti- qysh- Unë e ty të kom thonë ty Veç qëtu. pak, ka dalë James pak i përzi, unë jam ti tash ti e konë këtu. Ti ja më tha po qështu mu qështu ke? Qështu, a ke ti? A ke qështu? A ke ti qështu? Unë jam që konë mu qëtu. të kom thonë ty? Unë e ty të kom thonë qitu. Tash, dil të knina. Edhe tash, O ti, James, o James! Ha, knina. Ti je unë këtu, tash, ti- të kom thonë diçka. Po çka të kom a, e di. E di, hajtë ka zonë. Hajtë ka zonë, unë e di. Ja nuk e di. Ja, pa, s'e din. Ja, unë e di. Hajde. Ti, unë jam ti tash. Ha, shkam tem. O, më sës pasha zotin të shmija e disha. Pasha nonën. Po. Pra se, jëm pyet, jëm pyet edhe kum ditë shmija, po tash s'pe di, s'më kujtohet. Se, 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 se. Tut, unë pas, deri, deri. Po, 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 i gojë, Unë po të veti ty çka të kum thonë kallzëm ti mua. A? Po fol pas ty çka të Ja, kum ja, thonë. do, unë e di, more, unë e di. Ka thonë ti. E, e, pas ti. Po. Kallzëm ti mua një sen, nal veç pak. Po, këtë dojë. Kur ti vjen këtu në zyre, Po. çka bën ti zakonisht në orar të punës? Zakonisht unë mas pari qona 5 e 45, 5 e 45. Po. Sa po? E qoj nëntorin një loj këtyrë, një loj bëthën. Po i gati, e ushqej si këqur, e hypin kodet, vim punë 8 sati. Lajmona, në 4 sati. Ç'lajmona, shkoj këtaj. E, pas e shumë mije. Kur të vjen ti këtu, ti të sati. Po. Çka je tash tu bo mrena që aty, te sa del 4 sati. Që aty janë këgja do orë, që po bën aty ti mrena? Ndash pak, që dush jashtë i flakën. Po shumë vetë me kollë, vetë me zhymë atje, ai budalla, e vëna, mos u bëj gore, që... Vallahi më gjithë, po dua ti, shumë e O, budalla. Basri, ti s'po të kujtohet, unë e ty që ata kom dhonë detyrën kryesore. Të kom thonë me shkue te zyrja e vje... Te një ditë, e fina. Aty ti ke pas me shku edhe me... Po, po, s'kom thonë me shku e me lyë zyrën e re. Me pashlais me lyë me ngjyë që të kom. Veç ato s'e kom bo. Veç ato s'e ke bo? Krejt i kom bo, veç ato s'e kom bo. A din ti Basri, nuk e di a din që une ty, ti në dhomë të nejës, në zijafet, edhe të këcej breakdance të lajë. Jo, s'e di. S'e din, a? Jo, për bis. A din ti Basri, që une ty që tash, a di që unë kam lënë kryt prej teje që e kam të rëllov, ta bëj shpogën. Po, ato e di. Jo, e di, di, di. Po, e di, e di, se po dalin zogjt. Po. A di ti Basri që është ma kup mu zemrën, une ty që tash, Që to tash ti në hun, edhe ta lëshoj infuzionin këtu, edhe s'po di mo çka të bëj Basri, po amo unë ty të qes pej pune, po nuk qes pej pune, po a ka mundësi ti mu nis me shku tash me ndreq atë zyre që të kom thonë? Hajde ka dole. Ti më çka të poshtë. Hajt, hajt, më bo, mos me ndreq, kam më të pordh në gjumë në fjetje. Oh, që më kërë pasha sute më. A e dini një farë veni villa mes Austrisë e Sllovenisë? Te Peshkirat që thojnë. Me po minq atje mrena krejt shqiptar ish. Ftyrat ma eminente të popullit tonë që atje njeri bigjojke. E poshtë një unë një ditë hinë që tu me kryte poshtë, tash ku jetë shku, a pëshe që po në gjo, tha ngom, këtu tha s'pilu që hiq, ta kejtë po ta hojshin. Mi thonë, oj, Leo, po, ta hanë parja jote, se ajo që të punë e ka. Dhe me thonë, mund është mu konë shumë i bukur, po ma i bukur se e klasa si je. Badihava bre, edhe unë e kom vendosë që atje me shku shpesh. Një një javë që atje më keni. O mos ecni be që ka shpejt, mos të bëni të flishta se do më mrok nesh. Pasha zotin kur po unë të uët, që të bëhet agresive më ne. E, mos bëj gore. E, hope puna shti patosit. Thonë, Qeve. E Po, po thon puna patosit, çka thon? Përfitoj që një kat, një kat të Përfitoj që një Porsche, pa pare. Një një po dy, pas e. Dy. Po valloj na fokën që e ki ti na fokën e budollës ti dy të fiton. Valloj e fitoja. Ti fiton valla. Valloj po. E. E kisha fitu. Po duhet me hi në aplikacion aty veç e merr ja bën update. Edhe e sheh aty kejt i ki hazër senet. Që tash ka fundi e fitoj tash unë ashtu delaj çtu është. Ti Kosovore a pe thu naj fjalë të madhe? Fajde. Që fajde? Diçka në një më të madhe se fajde. Po rritët ajo? Po po. Po, që më në ne thët s'ko ka dota. Po, të ullën unë e kësha shti fojde. Ato kësha ngull fojde, mm. edhe aj që atëherë ish zhvillue, e kish përparue, ish dhezë. Vallo, ja ish dhezë, ja ish shkoj e këshe po në kanop, në kanop. Se be po fol pa lidhje, be Basri, mos u bë ftyre flliq. Qysh po thom ty, veç s'ka nëntori simpati, se qëtash kisha rej si për mashkull, zhanë kisha ngrej, në rrugë, por në trotuar kisha qitë. Veç tani thirin. Po, po, sa bone. Thirin të zonat. Pak. Ish pak, ku jena të shku qëtu? Në zyre, e? Ha, jena ma zyre, ja. Pas më qëmë, ja. lavni. Po s'ka la lënga ashtu? Qa e tje? Po. O taj, hajde, hajde veç pak të folim diçka. Ulu qëtu. Që më njërë. O taj, Allah hile kallzom, çka ki qef kështu andër jetësore me pas? Una, ja, unë veç kom qef me ngjy trash. Veç çka qa? Jo, për shembull kom qef me pas pare shumë, kom qef me pas femna shumë. A din, e, që kjo qëllim jetës tem. Allah hile. Mm. E jo ti cili o? Unë e kom qef, çka të më shesyni me kona jemja. Për një me, a? Mm -hmm. A je sigurt? Tal. A? Qyre mirë. Qa ki jo tal? A, a tha shka që më qesyni më kone jam ja? Oh, oh, tuli jam. Ulu, o, birë, se s'mun është me mojti mu, se si ki standardet e mia. E vërtet është. Më fal, po shërom të. E, ku kudra? Tha, valla shkoj dikun, tha edhe vanona, tha. A kokra dhe vergjith, o? Majmuni një herë. Pse, more, edhe një me prej sot ma kalon emrin Marigonaj për nder të festav, edhe jam bo shqiptare. Për një me, a? Veç për nder të festës i ke emrin Marigona, ashtu për gjithë ta kalon? Jo, more, për gjithë. Po, a? E tash, a, tash ti gjatë seksit i bje që i du bërtit shqip, apo? Se që shkon bërtitën, e? Më po vesi që, ja, po di unë, e? S'di. Krejt varet prej pagesës. Pasha rëp për që se qëllimin e ki cakti, ta parë, ta mallin. Pasha rëp, po. Për qa erdhi qëtu? O, unë erdha me marrë që të njërtën manuka, që të kallzova se, thash, sa kanë këto smujet e gripet, ma mirë me parandalu sa mu smu. Edhe a din çka, apo vjen bre që shqipojnë me ma ngjitë në qofë se qyre kryt s'po ma nxen. Uuu. Po, mare vi, unë... Hajde mere se, që e merë, pluk. A gjete? Që kjo është zyreri? Që aty keni aplikontat? Kjo është gruja jem. Shef, shka bone? He, kjo është Toli të ma shkluq. A peta? O, po mirën met. O, shef, veç të dash me pa qëto hiq. Tol! O, po mirën met. A di qa? Shumë pa hynë një. A gjete a? Po, marë qenë, toke. Që? Ce, ce, ce. O, qa u bo marë shef, qa u bo, a? O, qa ki marë? E kom pru të venin qores. Që ki të, që ki të po që të A, a që dua? Jo, kishte janë dhe qiponjën. Në një me, o që të po? O, pianisti shqiponën, që ti poshtë, marigunës të jam doshur, a? O, shef, edhe ato me, me dhomë kështë janë nese me gishta, s'mu jam dhimbshin gishtat. A, ku, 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 mo, po shrobo. O, katil, o, veç është 28 nëntori, se kur ta kësha palangjesh, unë e ty shuplok. Po, miro njerit për 28 nëntor, është si kur miro për Ramazan. Kështu që, sot, po ta foli, a nesër, se të bëhet iftari, pa të qepu e ka kup, me të sakatis nuk e lo. E, pasre! A ke po naj sen? A ke një naj sen? Ha? As një ma kishë rëdha, ku një ma kishë. Më sa mërmut para njerit ashtu, më sa mërmut, më po. Falni mo! Nesër për iftar, për pata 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 palangjesh një shuplok. Qemal! Ua shpirt. E se ti, ik. Okej. Af, af, shqipunja jeme. Ka qani kutira pika, nuk e din se qka është frika, Anë sa tuj therr me thika, hajde shpirt o knej. Na, na, ni, na, ni, na, na, Aj, lues qka jeme që pasha zotin e pështuve djallin se keshtu e ngrej zhag, po si t'po shty me shqipunjet mu bo zemra mal, a ty une pat qo ndësh qitu nuk e lo. Hajde, hajde qitu. Na prishi ynyra. Që ka thonë ai maqmi? Çka ta bëni ju ti, s'ta bo kushi. Që pasha zotin, kënd do me pas nxonë që ashtu të ka të rrith me grun tem, unë e kisha lonë ven. Po ky jemi të ulju e njëni, ky lup, ky budoll. Abdel, tash hajde, me ja fol. E veç edhe njëherë me nxonë që ashtu, e kom njet me të shku, me t'i këcy ndosëm. Hajde bir, mere, shumë të, kete, jo t'jashtë. Po ky budoll ju e njëni. Budoll, budoll, po që thojnë budolla, budoll. Ua, që mrishim. Do me thonë, pe knujmë himnin kombëtar. A dini? Që se dim? Po, po, e dina, po Perfekt e dim. Ec më shpejt. Normal që e dini se ju nuk jeni tradhtar. Normal. Tre, katër. Si të No, no, juve, ose Qetësi. Çka je tu knu be? Unë e gjibanin. Unë arabisht po knoj. Prej është, nalishtë. Se po të kam me shku me ushtrue. S'është ajo, s'është ajo, tjetër është ajo, Po, e, tjetër. qysh ke himni, shef? Hajde, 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 kallzona që ke himni, hajde, hajde, kallzoj, hajde, kallzoj. Hajde, hajde, Po, hajde kallzona që ke himni, shef. Ne ishte një para krejt me ti. Jo, jo, ma, ma, jo. Jo, jo, Qetësi, qetësi. Edhe vampirat, edhe vampirat, edhe vampirat. Ja, sa ke se fore, fore ke komedi. Se ma, ku ku a është e shkruar me dikon besnik se se di. Pare që. Ë, unë e pelja punën, faleminderit. Ty lon si muta. Ata një një, veç pak, veç pak se një. Ajo kënoj ka arabisht. S'ka lidhje aktorët e vërtet. Ai, e din tu një pak është i lënë mas dure, e keni po, pak budall, apo din. Më të po më. I vedom. Po je veç do më mla më përparu, se s'besoj që i kishët. Qysh po dukesh krejt si Ismail? O njerë. Si Ismail që moni se politikën një përzi. Këta se din alo. Më më ishte? Më të, nisja me një pauzë. Të mos mujtë një volë. Nisja me ishte u plejt. Ama, Ama ti po kesh. edhe më të, u li pak. S'po ja bje dhe oma. Për ty. Nale kamerën për për ty. Ti kesh tani. Që mirë, mirë. Ka që e vjesë, e pali, të në nisë. Mos qiro. Ja, ja, qiro. Hajde. Prishi. Po, po, del be jashtë. To për i fotin. Të kam shi, që? Dhe më këre kush po kesh? Qite, qite ftyrë. S'kesh i po. Alo, pa e nis. Po, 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 mëre, pashin karakter, në që këshyrëm. Hajde, a shkojmë. Vallaj, ja rritët, ja dhezët, ja e shohish në kanup, besom. Pse be po fol pa lidhje be basri be ftyre fliq pa e di që se ki mosh. Qysh ka për të thonë? Pse be po fol pa lidhje be basri be, e di që e ki moshën. Jo, jo. A po mbi gjithë ujë të bërë. Zmo. Smul. Merë një kamerë me, me prej. Se se, o ka, o ka zatet, se se Kamerë me presa. Se me di që këmë thonë e ftyre së thamë.